Ju mbahet mend, banja ime e parë. Po hera e parë që buzëqesha. Hapat e parë. Po atëherë kur shkuam në plazh dhe hyra në det për herë të parë. Klasa ime e parë. Të gjithë herët e para, ju ishit aty për mua. Tani, është rrava ime, sepse për mua, jeni ju të parët. Meria dhe EasyPay, transfertat e parave ofrohen realisht me tarifat më të ulta në treg, shpejt, sigur, brenda pak minutash. Sepse familia juaj vjen e para. EasyPay dhe Ria Money Transfer, dërgojnë më shumë se para. Përshëndetje miqtë të dashur, mirë se vini në emisionin Folshlir me mua Buqe Paçaraden. Sot do të bisedojmë për një çështje shumë interesante që na efekton të gjithëve në jetë, diku në mesin e jetës tonë. Do të flasim për pagjumësinë, që ndryshe thirret edhe insomnia. Për këtë bisedë kam ftuar përmes Skype mikën time dhe wellness coach zonjën Valbona Tunuzliu Mejzini. Përshëndetje Valbona. Përshëndetje Buqe. Më vjen mirë dhe shumë faleminderit që më ftuat në këtë emision. Të faleminderit ty që gjete kohë me bisedu me një çështje që është shumë interesante, ndoshta dhe shumë pak flasim për këtë temë. E dim Valbona që shumë herë thojmë, a, jom lodhë, nuk po s'kom flajtë mirë, kom gajle, nuk po muj me rahatu vetën, kom pi qaj e kafe. Mirë po në të vërtet është diçka që mund të jetë adiktive, mund të jetë dhe ndoshta një lojse mundja, po për ata të kom thirë ty të bisedojmë e të asëqërojmë këtë qështje. Falem derit, Buqe. Së pari, veç e kisha të sekë që pagjumësia, apo insomnia, si shtirët në literatur, nuk është smundje, por është një shregullim, i cili paracitet për shkak të smundjeve të ndryshme, ose për shkak të stresorve të ndryshme që i kemë në jetë, apo problemeve, edhe për arsye se nuk kemi mjaft kohë që t'ja përkushtojmë edhe të mirëmi me këtë qështje, dhe kjo është një ndër problemet. Që i kemi hasim. Ashtu. Po, qka është insomnia? Ndoshtan ta kemi një farë pasqyre, qka është insomnia? Insomnia është pamundësia për të fjetë, dhe me thënë është dështërsia për me flejtë, kur shkojmë në shtratë. Ndonjëherë flejmë mirë, po ndonjëherë edhe zgjohemi gjatë natës disa herë, dhe me thënë edhe ajo është pjesë e insomnjes. Dhe janë tri llojet e insomnjes, njëra është akute, e cila zgjohet disa ditë apo javë, ajo transiente, e cila zgjohet disa ditë, dhe ajo kronike, e cila zgjohet me muaj të tërë apo vite, që është shumë e rëndë një ndër pjesë të insomnjes, insomnia më e rëndë. Valbona, qka e shkakton insomnien? E përmendit ti stresin e gjitha gjana, po nështë adi qka ma konkret, ta kuptojmë na që ka njëherë vujmë për e kësaj qregullime. Po, egzistojnë shumë faktor të cilët e stimulojnë apo e shfaqin insomnien. Disa e nësësit që tash më heret mund të jetë ndo një smundje fizike apo mentale. Mund të jetë stresori ndryshëm në jetë apo problemet e jetës me të cilët është ndo njerë është shumë shtirë me u balafaqo me ato probleme, dhe ajo na je presion mental, dhe ajo definitivisht shkakton pagjumësi. Mandej, kisha me qekë edhe gjatë pandemis, apo izolimit në Londër, insomnia mësë shumë t'i ka afektu gjinim femrore, sidomos nënat, të cilat kam punu nga shtëpia, dhe si barë, i kam pas edhe fëmijë, të cilat me muaj të tërë kanë dhe ju mësim online në shtëpi, edhe duke pas punën e tyre, ato do është edhe me u për kujdes për fëmi, dhe duke mos pasur mundësi të gjenë kujdestare të kujdesën për fëmi të tyre, për arsye se disa s'kam pas mundësi financiare, e kryesorja është që ne e kemi pas të ndaluar të kontaktojmë me njerëz jashtë shtëpisë.
Mandej, gjatë pandemis ka qenë, apo këti izolimit, është edhe angthi i humbjes së vendit të punës, duke pasë shumë vendet të punës janë mbyllur. Mandej, tjetëri angth është që e kanë hu vendin e punës, e kështu me radhë. Po, qka tjetër mund të afektoj insomnien, janë edhe periuda e menopauzës edhe perimenopauzës, këto shfaqe integratë. Menopauza është një periudhë e jetës e cila shfaqet gjatë viteve të 40 apo 50, mbarët tash nga individi, dhe ajo perimenopauza e cila shfaqet disa vite para menopauzës. Dhe shkaktari i pagjunësis, apo shkaktari menopauzës së pari janë çrregullimet hormonale, për arsye se hormonet kryesore femrore që është progesteroni dhe estrogeni, niveli i prodhimit të këtyre hormoneve bie dukshëm dhe fillojnë simptomet fizike që te grot është ndjenja e nxehtësisë dhe ngjersitjes e cila shfaqet gjatë natës dhe nuk mundën të flenjë. Mirë po për këtë çështje ekzistojnë edhe terapi të ndryshme si që janë terapia e zëvendësimit hormonal, dhe kjo i ndihmon këto çështjet fizike, simptomet fizike. Po që ka ndikon të vazhëmësia është që me rënjën e këtyre dy hormoneve, afektohet edhe hormoni tjetër i cili ka rol kyçës në gjumë. E kjo është melatonini, të cilin ne e prodhojmë, apo organizmi jonë e prodhon me rezet e djelit, apo me dritën natyrale, dhe gjatë menopauzës, natyrisht që me rënjën e këtyre dy hormoneve, progesteron dhe estrogen, melatonini bjen dukshëm. Pra, këto jënë pak a shumë faktore, tash në nuk më i ka, sigurisht që ka edhe shumë faktor tjerë, jënë smundje të ndryshme mentale, është depresioni që mund të jetë një ndër, mund të shkaktoj një ndër insomniat apo pagjënsit kronike që janë shumë vështirë të shërohen dhe ato kërkojnë trajnim medicinal apo medikamente. Si mund të gjejmë kujdes ose si mund të gjejmë diçka që ta parandalojmë ose ta ndalojmë këtë ndjenjë, këtë çrregullim në organizmin tonë? Për fat keq, shumica e popullit i cili don që ta eliminoj këtë çështje sa më shpejt, pra të ketë ndikim sa më të shpejt, atë e zgjedhin trajnimin me medikamente, për arsye se ajo i shëron shpejt. Mirë po problemi me medikamente është që ajo ka efekt të shkurtër. Do me thonë, ajo mund të ndikoj për një kohë të shkurt, për mandim pas një periudhe të kohës, ato medikamente nuk kanë ndikim në gjumë, dhe që ka ndodhë duhet të rritë doza e medikamentit. Dhe pasi që të rritë doza e medikamentit, ma ndej shfaqen efektet ansore në organizëm, e këto janë luhatja e tensionit të gjakut, si do më rënja e shtupjes të gjakut. Dhe shumë gjëra tjera të cilat unë nuk e kisha cek, por e kisha cek çështjen që është më ekstreme, e ajo është varësia ndaj medikamenteve të gjumit apo të qenurit adikt ndaj këtyre medikamenteve, e që është problem shumë i madhë. Këtu në Angli, kur shkon të mjeku, kur ke problem me gjumin, ata zakonisht preferojnë alternativë të shërimit, të më thonë nuk e përshkrujnë me njëherë medikamentin. Dhe një ndër metodat shumë të popularizuara këtu në Angli është edhe higjiena e gjumit, është një broshur e cila përmba një numër të këshilave, se qka duhet të bëhet për me indihmu vetës për me flajtë. I kisha cik vetëm disa, si që është për shambull koha e caktuar e shkuarjes në shtratë dhe e zxuarjes, që do të thotë se ajo duhet të përshje dhe vikendin, të më thonë nëse vendos të shkosh në shtratë në ora 10, duhet të shkosh në 10 dhe të zxosh në 8 apo në 7, apo kjo duhet të jetë rutinë e formuar. Ma ndrej thot që shtrati duhet të asosiohet me gjumin, që të thot nëse ti shkon me flajt, edhe për 10 minuta nuk flen, atër sugjero që të nëvitesh nga gjumin, dhe të presësht të lezosh, apo të vësh diçka diri sa të vjen gjumi dhe praf të kthesh në shtrat.
Tjera që janë ushtrimet fizike, që të thuhet është mirë të mirësh me ushtrimet fizike para orës 2 mbas dite, jo më vonë. Mandej konsumimi i kafeinit, sa kafe të pihen në dite, kështu me rëmë. Mirë po, këto këshilla nuk janë efektive për çdo person, për arsye se ne jemi individë dhe se cilin nga ne ndryshojmë nga njëri tjetri. Ka personat të cilët i pinë nga 10 kafe në ditë dhe nuk ja afektojnë gjumin, mirë po vjen një kohë ku diçka ndikon të këta persona, për shambull e kanë do një stres në jetë, apo ju shfaqën do një problem, dhe ajo në mënyrë direkte apo indirekte fillon që ti afektoj në gjumë. Prandaj ata çka duhet të bëjnë, ata janë të vetëdijshëm se konsumimi i kafeinit duhet të zbret, ndoshta prej 10 deri në 5. Po mandi ekzistojnë edhe persona atyre të cilët ndoshta e pinë vetëm një kafe në ditë, dhe kur vjen periode e problemit me gjumin, ata duhet me lonë edhe qatë kafe. Do me thonë, gjdo këshil ndryshon të këtë personat. Nuk është e njëjtë se cili. Valbona, du me të pytë një gjë që e kom lexu para intervistës tonë. Thot me një vend që i plot njerës gjenë zgjedhje në, si the dhe ti, në shumë qërsje të ndryshme. Mirë po, a këshillohet për shembul marihuana për kurimin e këti problemi? One nuk ndina kompetente me jep këtë përgjigje, për arsye se nuk di, nuk jam farmaciste, as nuk jam doktor, jam psikologe e shëndetit dhe jam trajnere e pagjumësis, për gjumë të kualitativ, apo life coach. Më vjen keq, po diçka që ka zdi nuk më edhe më përgjigjë. Shumë mirë, se na duhet të jemi, do më thonë, të hapun, e ke pasë e hymi në internet, kemi informatat të ndryshme, si the dhe ti, jemi bo, kemi marë dhe adikcion ndaj, do më thonë, ndaj internetit, ku na u ka bu doktor ndërshta i parë, para se me taku mjekon, para se me taku profesionistët, si kurse ju që jeni. Shu që, kure pash, në thash, a thu, a ishte, kishin ndo një zgjedi se shumë njerës kam ledzu që e bojnë ato? Po, edhe unë kam ledzu, po unë si trajnere e insomnies, kisha me cek që nuk ju japë këshila absolutisht klientave të mi, se qka duhet të bëjnë edhe qka është mirë për ta. Për arsye se qka më bënë mu mirë për pa gjumësin, apo gjumin tim, nuk do të thot që i bënë mirë dikuj tjetër, si që tash më herët, të gjithë jemi individ dhe se cili e ka atë mënyrën e vetë se si e trajnon apo e trajton pa gjumësin. Dhe si që tash më herët, nuk japë këshila apo instruksione se qka duhet bëj personi, po gjatë trajnimi tim unë zakonisht e përdori metodën e cila që të grow model, e që përmban një numër të matë të pytjeve që janë të hapura. Dhe kjo indimon personit apo klientit tim që të ketë një këndvështrim më të thellë ndaj atyre problemeve apo çështjeve të cilat ja afektojnë gjumin dhe të ketë të sheh ato prej një këndvështrimi tjetër dhe të t'i analizoj ato më thellë. Kështu që se cili person ka kapacitet që të miret me problemin e vetë duke e gjithë zgjidhjen në vetën e vetë. Edhe problemi më i madh është se ne jemi produkt i shprehive tona. E kemi kriju në rutinën edhe është shumë vështirë me dojnë nga jo rutinë. Ku edhe shumë psikologë dhe sociologë kanë orë në përfundim gjatë ullumtimeve të tyre se është letë me kriju një rutinë, po është jashtë zakonisht vështirë për me dojnë nga një rutinë të cilën e kemi përdor me ditet të tëra apo për një kote gjatë të jetës. Pra ndaj coaching është teknikë e sila indihmon personit për me pa rutinën e ty në eti, mi pa të gjitha elementet të cilat ja afektojnë mirëqenjen e tyre, mentale, fizike dhe sociale, pari pasi që kur nuk plejnë mirë, ajo në ndikon fizikisht, nuk kem energji të mjaftushme, dihemi të lodhur, mandej mentalisht në ndikon se jemi të padurushëm, jemi shumë nervoz, kjo krejtësisht në ndikon edhe në jetën tonë sociale ku
sidomos në raport me antarët e familjes, me shoqërinë, e sidomos edhe me kolegët e punës. Do me thonë, paqëmësia në afekton në shumë rjetat e jetës son që duhet me marrë shumë seriosisht edhe me uqas këti, kësaj dukurie të pakën shme, ma mërmendja për gjithdo këndë. Valbona, a mund të quhet insomnia smundje mendore? Jo, buqe. Nuk besoj edhe nuk e kom has askon të lexoj se paqëmësia është smundje mendore. Ajo është rregullim, si që thash më herët, i cili pason apo është si rezultat i smundjeve të ndryshme ndodha tyre fizike, apo mentale, apo stresorve të ndryshme që i hasim në jetë, problemeve të ndryshme. Pra ndaj, është diçka që mund të kurohet, apo të shërohet, me vullnet dhe me dëshirë, dhe me thënë, nuk po flasë për insomnien kronike, që lasë gjatë me vite dhe muaj të tërë, me muaj dhe vite, një vit, dy vite, apo më shumë, për arsye se ato është kërkojnë shërim medicinal, dhe me thënë, shërim nga doktorët. Edhe duke pas vetë këtë eksperiencë, duke qenë vetë e vuajtur nga insomnia, disa vite më parë, e kam pas kronike, për arsye se ka qenë për një vit, ka qenë shumë e rëndë, ka ndodhë që 3 ditë nuk kam fjetë dhe kam qenë detyruar të shkojnë në punë, për arsye se edhe u kompleksoja, nëse e marim veshën punë që une 3 netë s'kom flekë, shka do të ndodhë me mund, do t'a upi punën. Edhe u ndojshë edhe sjellit e mija t'i kontrolloja me zërë, edhe shumë herë dojshë edhe mu përloha me njerëzë dhe nuk ishe e durushme. Mirë po, mu më kanë di mu coaching, edhe tashme nuk e kam atë problem, po shumë herë edhe duna në do një herë edhe kërve kom do një stres një, duna me qenë shumë e vedishme, qka duhet bëj, se e di që mundet me mate këtu gjumin. Valbona, të që ti e ke kalu, e ke prietu, do me thonë, insomnian. A na tregojnë do një storje që, se ti e një person që i ke storjet fenomenale, nëse dikush të ka për cilë në social media, statuset e tua janë, jashtë zakonisht si filma, ashtu është këna civilizu janë tjeshta, transparente, a e ndonë me neve një prej përvojës tonë, dhe pse nështë atash po flasim lirëshëm, po flasim shumë mirë, se tani e keni te kalu këtë çrregullim, po ta kemi me dje, do më të përjetojmë edhe na një prej situatave tua. Po, kam shumë, e kësha cek një, e cila ka shumë rëndësi, edhe për tjertë me ditë se qka të bënë telefoni edhe ora është problemi shumë i madhë në insomnia, apo në paqëmësi, e të përdore që unë pak madhë kuptushme. Sidomos të ekshyrorën këku edhe sa orë nuk flajta, u bo ora një, u bo dy, u bo... Ajo vetëm tjep angth edhe nuk të lenë me flajtë ma, të ashtynë paqëmësin, të ashtonë paqëmësin edhe më pej. Edhe isha me familjarë në Kosovë, edhe të gjithë më lutnin ri edhe pak mos flaj se ki me flajtë bolë, ri me neve. Unë duke qenë gjithmonë ty bo komedie, ty ishti me kesh, ata arretje, veç edhe pak. Unë jo se unë du të me flaj se e kom problem gjumin, nëse nuk flaj tash, unë s'ko me flaj derin më nxez. Edhe dikur tash atin që ka po. O re, s'ka gajle, edhe nëse s'flaj sot që një vjetë s'ko me flaj, s'ko flaj asot. Edhe nejta dirin dy, edhe në dy shkova me flaj, edhe nuk e di hitë sa shpejt kom flaj se majnë men. Edhe kur jom zgju e kom po orën gjasht. Flajsha në dhomën e gjyshës dhe kishte një orë të vjetër aty në murë. Shorën gjështë dhe kom njësi me i numru orë sa orë kom fletë dhe pëthëm 4 orë. Që, që sa kesh, o deshtu në me shku ma heret me flajtë, që ta shësmëj me flajtë. Edhe u zgjova, nuk e kisha, më bërtit telefonin nuk e kisha me veti, po vetëm orën e gjyshës. Edhe po shkoj në dhomën e ditës ku ishin zgju të gjithë. Gjithë pinin kofë edhe në që ka ndodhë, kështu po kretë ko kanë zhu heret, hajtë se s'pas kanë flejtë këta, së në s'ka lidhje që nuk kanë flejtë. Edhe jo mulla, ty po nina, smut, po më vjena është të si tëga, jo koka ka fillu me më rëndu, vështë ty me ndu që s'kom flejtë mjaftë. Pe marë telefonin, kur pe këshyri ora 12.
edhe çfarë gëzimi ka qenë ajo për mua që kisha flet më shumë se 8 orë. Edhe po thon, "Hey, a e dini çka ka ndodhur sot?" Ata kret kushyrin. "A po dini që është ora 12 dhe doni jam çu tash, para gjysore." Çka ka lidhje? E po thon, ka qenë një ndër ditët më të lumtura të mia për çdo asoj periudhe të insomniesime. Ka edhe shumë, po tash e kisha cek, masi veç e përmende edhe telefonin edhe hormonin melatoninit cili luan rol të rëndësishëm në cikjen e gjumit. Kjo, si që thash më heret, e përmenda më heret më duket, kjo gjatë kove të lashta, falë këti hormoni njerëzit e kanë ditë kur me uzgju, së është për ditë, edhe kur me flesë është bërë natë, s'kam pasë elektrisitetë. E tash, njeriu vetë, me dorën e vetë, e afekton këtë fenomen apo këtë hormon, për arsye se është përdorimi i te kalushëm i veglave elektronike, që na u janë bërë pjesë të jetës, e si që është telefoni, laptopi, e këto lirojnë reze të kaltërta, të cilat e afektojnë këtë hormon. Prandaj edhe sugjerohet që dritat në shtëpi për ndriçim që i përdorim, ato të bardha të zaventsohen me drita më të ngrohta, që në ombre apo në gjyrë portokalli, për arsye se ato e imitojnë më tepër diellin. Dhe gjatë periudhës së dimrit ky hormon dukshëm bie për shkak se s'ka diell, edhe për shkak se ditët shkurtohen. Dhe edhe një sugjerim është që gjatë muajve të dimrit është mirë të largohen perdet nga dritare dhe të lejo dritë natyrale, e sidomos të dilet në natyrë kur ka diell. Po duke e ditë se shumë prej neve punojmë dhe nuk kemë mundësi të dalim jashtë, atër është mirë të shfrytëzohet dhoma ku ka diell, të rihet aty. Po flas për njerëzit të cilët kanë probleme me gjumë. Po. Sidomos për gjithë Valbona, se kur po e ki atë ndjenjën e djelit që e ki në dhomë, po të japë një ndjenjë shumë të mirë, dhe më po të japë një pozitivitet. Ashtë. Po e pinë kafen me qefë. Ashtë, kjefën e qi. Ashtë. One e du djelin shumë. Onë prej disponimin në dronë kur ka djel. Ska lidhe është dimën, është verë, edhe besoj që shdo kujtë. Duke bisedu me ty, do më thonë, po, a muj me thonë që insomnia largohet, mund është me largu, si që regullim që e ke? Po, Buqe, onë punoj që disa muaj me klienta për këtë rreth insomnjës, për mi ndihmu me insomnia, është diçka që mundet të kalohet. Qka ndodhë është se ne, si që cika më herët e kemi kriju një rutin edhe do shprehi që i kemi shumë shtirë me i largu, për shambull në pirja e kafës, mund të me ndalë me zvoglu kafën, se imi mësu me pi shumë kafe, dikosh, jo one, po ka njëz. Mande, është koha e gjumit, të cilët nuk i rinë, nuk gjithmonë e shtynë kohën e gjumit dhe e te kalojnë kohën kur mundën me flajtë. Po, une kisha dashtë pak me folë edhe për trajnimin unë që e bëjë, me klientat e mi, i mundësohet klientave që t'i shohin këto qështje, apo këto dukuri, apo elementet të cilat ja afektojnë gjumin, t'i analizojnë shumë më thellë, pra në përmes pyetjeve të hapura, dhe se cilin dukuri, apo se cilin problem, që unë e shumë rol e përdori fjallin problem, për në gjatë trajnimit, për në këtë rast e përdori, se jonë problemet të cilat nashkaktojnë pa gjumësi, i zgjedhin dhe punojnë veç e veç me ata faktor. Për shambull, unë e duhet që ta cikë edhe një rast që jam duke punu, e cila ka problem me gjumin. Dhe ajo i ndroj të gjitha, e ndroj shtrotin, e ndroj temperaturën e dhomës, e ndroj krejt dhomën, filloj të ushtroj, filloj që ta paksoj përdorimin e telefonit, te largoj krejt nga dhoma e fjetjes, filloj t'i përmbahet shumë regullave që ajo ishte e vetëdijshme që ato ja afektoj gjumin. Po. Mirë po, ajo punoj rreth atyre dukurive dhe gjumi ju përmirësua dukshëm.
Jo krejt. Edhe në sesionin e 5, ajo erdhë me një problem krejt tjetër. Ajo nuk erdhë, ajo vesh e përmendi atë. Edhe po thotë, unë fola me nanën time dhe ajo më tha shumë u krenu për një gjë që unë e kam bërë shumë mirë. Ajo është duke punu me një projekt, edhe kishte bërë diçka dhe nana vetë kishte përgëzu. Edhe ajo ishte ndi qaq mirë, sa filloj të qaj edhe tha, unë nuk jo mësu kur askush me më lavdu, apo me më thonë, sa mirë e ki bo një punë, për arsye se ashtu jo mërit, kur askush nuk më ka, në familje tonë, askush asken nuk e ka livdu, apo nuk e ka uru për diçka të mirë që ka bërë. Edhe po më të regon, tha, unë jam ty punu në një projekt, duke e kriju një website për biznisin tim, dhe po kam shumë problem me shkru për mbajtjen, për mu, tekstin në website, me të regu kush jam onë edhe onë që ka bëj, dhe ta në kohën unë po mirë me qështjen e dizajnit të website-it, me ngjyra, me dekorime, se aty po ndihet ajo ma mirë, aty pe gjim vetën, dërsa në përshkrimin e, në tekstin, apo në përmbajtjen e website-it, ajo pi i ka saj se nuk ka vetë besim që është e mirë, nuk ka vetë besim që e shkruan ato mirë, edhe pavarësisht se sa shumë kualifikime ajo ka, ajo është një femën që ka kapacitet të bëjë qka donë, mirë po vetë besimi, ato e shtynë të shumë brapa që të prokas krastinejt, apo shqipë thuhet, që ti zvarit gjërat dhe mos ti përfundoj. Dhe kjo kishte qenë problemi saj që e kishte në nëmve dijen në saj, të më thonë, ajo nuk kishte e vedishme për këtë që ja afekton të gjumin, ajo ishte e vedishme për gjëra tjera, për kafën, për dhomën, për krevetin, mirë po duke punu intenzivisht dhe duke u fokusu në kritë problemi që ajo i ka, ajo erdhe në përfundim me gjithë edhe problemin kyqës, themelor që ja afekton gjumin. Edhe tash jem të punurët qasaj, se normal ajo përshkon me flekë, ndijet fajtore që se ka kry dhe tyrën, që duhet të abënte me muaj të tëra, e së mundet një tekst me shkru, se pi i ka ti, edhe ajo pe brejnë të ankon, edhe ajo pe afekton gjumin, pi e presion mendor. Do me thonë, inson një amunët më shëru, apo më trajtu, po që ka duhet të bëjmë, duhet t'i gjejmë faktore që na afektojnë insomnien. Jonë disa që na e dim, e jonë disa që na nuk e dim, po kur fokusohesh ti një orë në ditë dhe punon rreth aty në problemeve që i ke, atyre të qelën rrugët edhe mundësh me bo që mësë, ne jemi krijesë, ne jemi të krijuar me aparatur që mundëm çdo gjë të bëjmë për vetën tonë. Askush nuk mundet me na ndru jetën nëse na nuk dojmë, edhe nëse na dojmë mundëm me i gjithë gjitha mundësit dhe fuqin që na ka falë Zoti, edhe me përdor ato edhe me arritë çdo gjë njëtë. Valvona shumë bukur e spjegove, u knaqa duke ndëgju se dhe une në kretat bisedën tane e ndërsa si gjithë shikusit kanë me e vrejt vetën në një pozicje që ka mundër me bo. Gjithë kemi probleme, si do mës tash që shë përmende dhe ti gjatë pandemis, po shkojmë në atë periud ku kemi pa gjëmsi, rrim ko, s'kemi ko të regullt, po të regom diqka e përmende ma përpara që kjo është një përqindje, do më thonë se kone afekton. A janë ma shumë mashkujt, femërat, apo ka bëje dhe fëmijët e kanë këtë problem? Cilja është një huria jote? Për sa unë e kom gjetë zbulime kove të fundit, numri ma i madhi pa gjumësis është të femërat. E gjatë pandemis, përqindja është rritë diri gati 20% e femnat dhe 11-15% e moshkut. Normal, edhe moshkut kanë probleme, edhe ata kanë kalu në përmes angteve të ndryshme të humbjes e punës, angtit se do të humbim punën, mande i ka afektu për post nënave, i ka afektu shumë edhe punëtorët të cilët punojnë direkt me persona të cilat kanë nevoj për ndim direkte apo indirekte, ata thirën frontline workers.
s'po di shqip që shqitojnë, mandej i ka afektu shumë mjekët, si që dim krejt, mjekët edhe stafin medicinal, edhe të gjitha ata tjerë të cilët është dosh të punojnë me individ, për shambull puna ime që duhet të punojnë me fëmijë refugjat që vinë në Londër pa prind, edhe ajo duhet një kujdes, edhe një stres i madh, jap stres për arsye se për arsye të ankthit se ata kanë udhtu në përvende të ndryshme të botës e Evropës dhe mund të binë ta binë virusin dhe mund të infektohesh. Kështu me radhë, po definitivisht kjo periudhë e ka shtu numrin e pagjumësisë, e personave që kanë probleme me pagjumësi. Valbona, cili është projekti yt i radhës? A ke plane për projekte tjera? Je tu bo një pun të mrekullushme, do më thonë, jo vetëm në këtë profesion, po gjithashtu e përmende edhe në punën tane që je profesioniste në Refugee Council, Refugee Action. Refugee Council, po, këshillin e refugjantëve. E thash po gabim, po kërë falje. Si mu kam bo dy asë njajtë, është punë e ndishme duke ditë që edhe ti, ndoshta dhe unë, edhe shumë shikues tanë, e kam përjetu luftën, e kam përjetu të gjitha ato, e dim se e vështirë është me punu, me asi njerëz, mirë po ty të lumët për punën që e baj. Kështu që nga të rego, a ki planet të ardhshme në ditën tënde, në jetën tënde, për punë po flasë? Sa i përket profesionit tim, unë punoj ende në Refugee Council. Refugee Council e menagjoj projektin e këshiltarve për fëmijë refugjat që vinë në Angli pa prind. Nuk e di sa gjatë do t'jem këtu, për arsye se e dua këtë punë, është shumë shpërblyse, për arsye se të bën të ndihesh mirë kur je në gjendje mi andru jetën një fëmiu të cili vjen pa prind. Edhe ti bën çmos për mi a rregullu jetën edhe me shtinë në sistem të shtetit të Britanisë. Edhe e shema ndi ndryshimin e ati fëmijët që shka ardhë, që shë duk, edhe mas një kohë të shkurtër, a i betë se ka fillu që të ambientohet dhe të duket mirë, e shëndeshëm. Do me thonë e duket këtë profesionin tim. Dhe kjo pjesa tjetër e profesionit tim, si life coach, apo trajnere e jetës, kjo është diçka që unë po përqëndrohem më tepër në këtë profesion, dhe sidomos me shoqën time Norën, Nora Abdullahun, jemi duke punu në një projekt ku jemi të kriju trajnime dhe workshops për organizata dhe korporata, duke ju ndihmu ata, sidomos tash e kemi kriju një për menager, për mjë jep përvoj të coaching, apo të trajnimeve edhe si të kryojnë raporte të shëndeshme me stafin që punojnë dhe me agencionet të tjera të jashme me të cilët ata punojnë. Është diçka që kemi fillu qysh nga vera, po pran vera nuk e di, bagi po e gjatë nga ka marë që kemi punu, po duke ju falë pandemisë dhe duke ju falenderu kohës që kemi punu prej shpisë edhe kemi gjithë kohë të punojmë edhe në këtë projekt. Mirë po, projekti im personal është që të punoj më të e për rrëp insomnies, pasi që kjo është diçka e re e tekon, dhe është vetëm disa muaj që kam fillu, mandaj më duhet të punoj pak më shumë të kryoj një profil timin si insomnia coach, e që duhet bagi pun edhe motivim edhe bagi për kushtim për këtë. Të uroj suksese, Valbona, të faleminderit shumë për kohën tane. Informatat e tua ishin jashtëzakonisht mira edhe të ishin informative për ata të cilet e kanë, do më thonë, këtë qregullim për momentin. Të uroj shëndet të mira dhe shpresoj që të shihemi në takimet të tjera. Faleminderit shumë, Buqe, edhe unë të dëshiroj sukses dhe të përgëzoj për këtë emision që je e lindu në të më thonë. Edhe unë e me si po presë që të lirohëm nga kjo izolim dhe të pinë kafe bashkë.
Definitivisht, nështë atë ftoj këtu në studio në Karikën, se që po mungojnë mësafir gjithherë, që të pim kafe e të folim shlirë. Kalof shbukur, faleminderit shumë, Valbona. Faleminderit shumë, miru pafshim, Buqe. Miru pafshim. Shikues të nderuar, ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, miru pafshim në emisionin e radhës. Ju mbahet mend, banja ime e parë, po hera e parë që buzëqesha. Hapat e parë, po atëherë kur shkuam në plazh dhe hyra në det për herë të parë. Klasa ime e parë. Të gjithë herët e para, ju ishit aty për mua. Tani, është rradha ime, sepse për mua, jeni ju të parët. Me Ria dhe EasyPay, transfertat e parave ofrohen realisht me tarifat më të ulta në treg, shpejt, sigur, brenda pak minutash. Sepse familja juaj vjen e para. EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojnë më shumë se para.